Shenjë gjallërimit të zemrit është me dasht Allahun dhe pejgamberin Allahut më shumë se çdo ken. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tre njerëz nëse e kanë njënën prej këtynve shijojnë ëmbëlsirën e imanit. Kush shmun me shiju ëmbëlsirën e imanit, kurse ajo nuk shijohet me gjumë, ajo shijohet me zemër. Zemra e vdekt apo e smut, a ka mundësi të shijon ëmbëlsirën e imanit? Thot ëmbëlsirën e imanit. Jo të shijojmë imanit, ëmbëlsirën e imanit. A i smut dhe njëherë që i kur kjojnë baklav të ka dokë se idhë, shpesherë. Në Bajram, baklavën, të gjishja kishku se nga ngrë baklav, mesin e baklavës të ka doke idhë. Pse? Problemi të gatimi, problemi të ambalsira dhe baklava, problemi të gjuhë e jutë. Problemi atë gjuhë e jutë. E ne të cilët që jemi ata, që e një bon si robota i krim ato i badetët në aspektin në rotin, që berë, je ekmi gajlët, dhe nuk ban asgjë, as i badeti më madhështor në amazin sabajt, në zemrët tonë, delpi namazit, sukur që ki nda. Antikon në zemrën tonë, kërse Sufjan e Thauriut në navet i dheki birjem, shkon në ders, shkon të Hoxhë, shkruj dhe të harf, masi ti shmipiti përfitosh dhe dobi, kshire zemrë. Nëse të kanë bo dobi në zemrën tonë, vazhdo. Nëse jo, përmisoj e zemrë. Për çka kësha problemit e zemrë a jotë? Nuk ka problemit e fjallë, nuk ka problemit e hadith. Pa atë thot pejgamberi Allahut dhe di veta që ndrojnë në namaz, mas një imamin safin e parë. Njën e ka shë problemin një të ditën e namazit, njën e ka shë problemin një të tetë. E pakica janë ata të cilës shpërblejnë komplet. Me një namaz, mas një imamin, me një gjami, me një saf, ki dalon me ketë, me çka dalon? Dalloj me zemrë. Se njoni e përjeton atë të cilën e kryen ma shumë, qetri ma pa. Për këtë arsi e këthot, pejgamberi Allahut e ka shiju ambëlsirën e imanit, ai që e donë Allahut dhe pejgamberin e Allahut ma shumë se çdo kenë.